edhe në shkelje ligjit. Kush na garanton që te qoftet nuk funksionoka, te droga nuk funksionoka, po te mbetet radioaktive do funksionojnë. Ato që peshohen në fillim. Pra, jo ligji që po bën shalci, po funksionimin e ligjit kush e garanton. Po. Tani. Ligji që po kalon, megjithëse është e trajtuam me shumë. Po ligji nesër kalon, do që janë gjithë. Ligji nuk kalon nesër, më nuk është asgjë tjetër, nuk është ka njerëz aty në parlament që të lutem Aldo. I lëm deklaratat dhe presionet, kalojmë në analizën e argumenteve. Çfarë pret të bëj nga unë? Çfarë preti të bëj unë këtu tani? Ti mund bësh çdo gjë. Për çfarë preti? Se unë kam marrë si përfaqësues i një gjuhë që quhet Aleanca kundër importit të tjerëve. Tani çfarë preti nga unë të bëj? Okej. Ta mbaroj argumentin. Ti ka dhënë dhe votën kryeministit. Ta mbaroj argumentin? Po, mbaroj, po. Ligji që ne presim të miratoj punën dhe fillimin e punës për industrinë e riciklimit nuk është asgjë më pak dhe më shumë se sa ligjet që implementohen sot në vendet e Bashkimit Evropian. Ore zbatimi i ligjit, se për ligjin jemi dakord. Të lutem. Kush garanton zbatimin? Ne si industri nuk kërkojmë gjë tjetër, vetëm të kërkojmë Bashkimit Evropian do krahasosh me Shqipërinë, fal. Kushte të barabarta. Me cilin vend të Bashkimit Evropian do e krahasosh Shqipërinë pra s'po ma merr. Aleanca që ju përfaqësoni. Urdhë? Aleanca që ju përfaqësoni. Por me cilin vend tjetër do e krahasosh Shqipërinë të Bashkimit Evropian që ka këtë rregull. Se Bashkimi Evropian, Bashkimi Evropian ka edhe një rregullore tjetër që quhet sipas direktiva 2008/98 CN60, çdo vend dhe duhet të synojë të menaxhojë mbetjet e vetja dhe mbetjet duhet të trajtohen sa më afër burimit të prodhimit. Të bën sens kjo me importin e mbetjeve? Se mua s'më bën sens. Ky është edhe ju si shoqat, edhe ju si aleancë, mund të trajtoni me shumë kujdes me bashkitë dhe me pushtetin lokal që të bëjnë ndarjen e duhur të mbetjeve. Shumë dakord. Gjej. Unë mendoj që ky është një problem shumë i madh i përgjegjshmërisë politike të kësaj qeverie, qoftë të opozitës në qoftë se mjaftohet me abstenim, sepse rrëzon përmes abstenimit gjithë atë retorik, ose e shëndron në retorik, gjithë ato akuza bombastike për pasigurinë që kjo qeveri ka në standardet e veta më themelore që janë kufit, lufta kundër drogës, lufta kundër informalitetit në gjitha sferat dhe informalitetit në tërësi. Dakor? Pra, në qoftë se opozita ka zgjedhur të bëjë një kompromis të tillë, pavarësisht se është në frymën neoliberale të saj që ta bëjë këtë kompromis me biznesin, bën një autogol politik, po është puna vet, le të zvoglohet opozita, le të kurret, është çështje vet. Po bëri nga këto, edhe ca nga këto i duan, edhe ka 3 mandate Shalci me shok, nuk ka problem. Te keni të qartë, por ne do vazhdojmë edhe pak, edhe sado pak të jemi, pak të jemi intelektualisht kundra, sepse kjo tallë, se fillon me tallë, që tani është më serioz. Tani, çështja është kjo. Zoti Jaka bëri një pyetje, shumë inteligjent. Tha, nëse juve nuk keni besim ke doganat dhe sistemi i kontrollit shqiptar, pse duhet kaloj ky ligj që të kalojnë mbetjet radioaktive? Ato mund të kenë kaluar tashmë. Dakor? Po. Pra mund të kalojnë tani që po flasim, ne kaloni një ma une. Kaloni ma une se sot mbetje do letër. Po se shumë e shtrejt, po duhet zotëria do të jepte tarifat e fshehjes e zhdoganimit mafios të mbetjeve radioaktive janë jashtëzakonisht të larta prallore. Pra, është më fitimprurse se heroina dhe se kokaina. Kjo është, unë e di, por sot nuk ta them dot me shifrat e sakta. Dakor? Tani, çështja është kjo. Pyetja është inteligjente, po unë të them, përgjigjja ime është kjo. Zonja Fizi është akoma majtas edhe, se thosh, me ju liberalit ka më vështirë, me së duhet. Është e vërtet, mund të kenë kaluar dhe Aldo sapo ne tha që ka një rast që kanë hyrë 5.000, 6.000 ton, që është i të merë, dhe kanë dalë me letra, kanë hyrë pa letra. Dakor? Por, në një moratorium që ne përshëndetëm Ramën 2013, unë kam qenë kundër zotit Berisha për këtë ligj, për të artë njëtë në arsye, për çështjen e pasigurisë kufia, që sot është po aq dhe më keq, atë çfarë ndodh? Ndodh kjo gjë, që duke ardhur në mënyrë legale, kontingjente legale për mbetje, se na bëri atë lojën e fjalë, do kupton mbetje, qera mbetje. Ndërkohë që që ishte mbetje, edhe mbetje del zero. Siç doli zero algoritmi, jo logjik, pa është problem tjetër, është problemi jot.
nuk mund të marrë shqiptarët budallëj se keni marrë huqin e Ramës që fletë së kuajti gjitha edhe shqiptarët e në budallëj. Tani ti po bën si Rama, po e bën më keq. Një sekond, nuk ka problem. Po flisni për mbetje, po flisni për specialistë. Ishte për jak, unë nuk jam se unë parashëtoj politikisht dhe me logjikën më minimale. Jam minimalist në analizën time që po bëj. Nuk po pretendoj të bëj ato akrobacitë që bën ti që bie ngrihesh nuk vritesh. Zotë Jaka, në qoftë se do të kalonin me dhjetra mijëra ton, ose me qindra mijëra ton, me etiketën për trajtim e tjera, bëhet më lehtë për kontrabandën e mbetjeve të rrezikshme radioaktive apo medicinale që nuk janë ke lista gjelbërt për të kaluar duke paguar atë zarfin, e famshëm ndaj doganierit apo ndaj drejtorit më të madh apo ndaj politikanit referent të kësaj pune. Pa ky është alarmi dhe ankthi që ka shoqëria civile, gazeteria dhe media serioze e pashitur. Një pjesë. E pashitur. Tani, jo, do ta mbaroj, do ta çoj deri në fund këtë arsye tim. Është tragjike që mungesa që ka Shqipëria për të krijuar standarde garancie penalizon biznesin. Zoti Buxhuku tha që majoranca u zbyth, kjo majorancë sotme, kuptoi gabimin dhe e ktheu. Por dyshimet janë që kjo nuk e ka kuptuar gabimin zotëri. Nuk e ka kuptuar gabimin sepse kjo e di shumë mirë që para javë i kapën pistën e avionëve aty në mes Shqipërisë. Dakor? Si ka kuptuar gabimin, tu luan diçka tjetër dhe ato 3000 vende pune që do rriten dhe që janë shumë të dobishme. Në qoftë se mua me elmohen 100 apo 200.000 shqiptarë. Çfarë po bëj vetëm një ndërhyrje vogël tek argumenti juaj, vetëm një ndërhyrje. Në qoftë se mua me elmohen 40